duke ma parasysh nuk jemi në rrezik total. Puna kene të dy, më thënë, nuk ka ndikuar. Si javët e kaluara dhe kjo javë është po e njëta. Ritmi punës ka qenë po njësaj. Njëta energji. Me të njëtën energji. Dhe kështu do vazhdojmë deri në fund. Pak me energji më të madhe. Po, sigurisht duke u munduar për t'i dhënë pak më tepër forca vetes. Qoftë edhe pse nuk jemi në rrezik, domethënë këtë javë. Këtë radhë me kemi tangon, ndo një vështërisi në këtë valzim nuk e kam vrej që e kam, pa tjana kam ndo një vështërisi? Nuk e dio, kam shumë për vëllim të nga për të. Unë ndoj që nuk kam ndo një vështërisi të madhe në tango, edhe pse tango është, nuk është edhe valzim i letë, është për mua hymë ndër valzimet e më të vështira që kam pas, sepse donë, po ashtu emocion, unë kam pak problemet me valzimet cilat kërkojnë emocion, sepse duhet edhe gjendja shpirtërore të futet mrenda, jo veç hapat. Po, nga që përvoja e bënd vetën, nga valzim, besoj që po shkojnë më mirë, besoj që edhe me tango do t'ja lalim edhe më mirë se valzimet tjera. We'll be right back.